Ajo hidhet. Nuk është bërë lidhje, nuk është bërë lidhje, duhet bërë lidhje sipër, nuk është mirë. Ma një dorë Jo këtu, hajde, hajde, hajde. Apo pari bëj si ti shpëton. Kë. Hajde si kemi. Bravo, Dona. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Jo, du t'jepi maestro këtu. Alo, si e ka, si të kam, burri fort, apo lodhesh një çikë, si ka në shpia, mirë të gjithë, si po shkon formati, mirë, e, mirë, ba edhe unë hiq mirë, qa mirë, mirë, dëgjo, po mirë ata që nuk marrin vesh, për shembull, se s'kan, nuk kanë faj, e kupton, janë rritur mes Parisit. Po ti njëherë, që është ky zhgënjim? Ti u ke thënë, ti u ke thënë të bëjnë mullarin ata aty? Po. Po pse mullar është ai? Pse është u bet mullari? Ë? Po kur nuk di. Po jo, po nuk është problemi aty, është se ata janë duke mësuar se ti, ok, të kuptoj që thua, po hë se s'ka gjë se show është. Po jo mor bir, se ja, neve që jemi rritur në fshat, për shembull, ne që dim se si bëhet, ta caron nervin ti, e kupton plako? E pash në YouTube e hoqja fare se s'po shifja dot me. Qysh pse? Po mirë e bir, vihet mullari, bet mullari direkt në tokë këtë? Katër goma nuk kishe ti t'i vije anës për shembull? Ose hunj, t'i vije hunj ose baleta. Baleta ta ndaje nga toka, vlla. Ta ndaje nga toka se merr kalbzim. Gjithë ai bar që deri në gjysmë shkon kalbzimi. E kupton ti? Kalbet, gjithë ai bar, gjithë ajo jonxh. Unë e kam për ty, se jo për mua, se unë mullarin tim e di ta bëj, po mullarin tënd. E, e, po di, e di që s'pjerdh vlla, e di që s'pjerdh për lekë ti, e bën prap ti, blen prap barin, nuk është problem fare. Po që mësoj si duhet të ta. E tjetër veri, veri baleta poshtë, okej, po s'pate baleta, hunj vlla. Kryq. Si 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 sikur shtrohet hekuri soletës, ashtu kryq. Katër goma anës, e tek ose katër tulla, katër kështu diçka të lartë, edhe e bën e lë të ndar atë barin nga toka, se le nam. Po mirë, unë e di që jam rritur në fshat të babam. Po po them për ty të dish ti se le koqen namin. E, hajde. Të falë Banës e Edit dhe Oltës të terme me radhë. Hajde. O, po nuk vi unë, nuk vi, po vi unë po me lek, vlla, pa lek s'kam çfarë, s'kam dalë për, sa kështu për, për karita. Jo, karita është kështu, që si thonë, humanizëm. Se s'jeni për humanizëm, jo, ka marrë gjithë atë lek Bana, jo më, ik nejse hajde se muhabet tjetër, kjo, ciao. Bëhet mullari ashtu si kam bërë atë? Kap barin hidhen në tokë.